Përshëndetje, unë jam Melisa Kadriu, jam në klasën e 5-ta dhe mësoj në shkollën Demir Gashi. Sot, dua t'ju informoj se ç'është koronavirusi dhe rregullat që duhet të ndjekim për parandalimin e tij. Fillo. COVID-19. COVID-19 është një sëmundje infektive shkaktuar nga një koronavirus i ri, i cili ka kalbluar për herë të parë tek njerëz. Shpërndahet nga njëri person tek tjetri nëpërmjet pikave të pështymës, kur personi infektuar flet, kollitet apo teshtin. Këto pika mund të përfundojnë në gojën ose mundën e njerëzve që janë pranë. Pikat janë shumë të rënda për të arritur larg nëpërmjetarit dhe arrijnë rreth 1 metër larg derisa bien në një sipërfaqe tjetër. Kjo është arsyeja pse përhapja ndodh nëpërmjet kontakteve të afërta. Kozgjatja që virusi të qëndrojnë në sipërfaqe nuk është ende e ditur. Prandaj, është këshilluar që sipërfaqet të pastrohen rregullisht. Duart preki shumë sipërfaqet të cilat mund të jenë të ndotura me virusin. Prandaj, nuk duhet të prekim sytë, hundën dhe gojën. Mënyra më e mirë për të parandaluar këtë virus është të lajmë shpesh duart dhe të përdorim desinfektant. Nëse keni shenja gripi, mos u drejtoni me njëherë në spital, por telefononi në numërin 127, i cili është numëri urgjencës. Mesazhi që unë dua të jap është që të qëndrojmë në shtëpi, sepse me qënë se koronavirusi përhapet në përmjet kontakteve të afërta, duhet të qëndrojmë në shtëpi jo vetëm për veten, por edhe për të tjerët.